yaptım. Përshëndetje, mirësi keni ardhur në ditën e diasporës, në emër të shoqatës tonë Malit dhe shoqatës Ulqinit. Duhet të falenderoj të gjithë ata që kanë kontribuar në këtë natë të gjarjen. Ne kemi të nduar e jena krenar për komunitetin tonë në vendindje. Ju kaloshi një natë të bukur prej neve. Mirëm Rama. Mirëm Rama gjithë, unë jam Tina me Melindën, për shoqatës Ulqinit e për shoqatës Onamalit. Faleminderit gjithë se jeni mbledh për këtë ditë e bukur këto, tan diaspora edhe tan shoqnia bashkë. Faleminderit, ju urdhnoni, kalofshi bukur, bani qef, se ishtë dita mirë për gjithë ju. Unë sa kam dashë me thanë dy fjalë për shoqatës Ulqinit. Se mi jetë kena qilë një GoFundMe për familje Resul Begu nga Ulqini, edhe ata janë familje si kajnë fmit, si kajnë disability me kolica, janë le me problemet si kajnë medicinske, edhe ata duhen minimu. Në kena qilë GoFundMe me jable një apartment si ka mundin mishti fmit me kalajse, ata kajnë me zorë se jetojnë shumë lërkë edhe nuk kajnë, e kajnë zorë mi ullë fmit edhe menojnë për diçka matë madhe për ta. Please, që se keni mundësi, e keni shoqatës Ulqinit, e keni qirë GoFundMe, mund është me shku në website, mund është me shku edhe në bank, edhe keni qirë dakotia në përdëvene me lanë pare. Deri tash për 5 dit, kena mledh 40.000 dolar. So, nena duhet faliminez gjithë, faliminez gjithë, se keni na keni një mu, na duhet deri 70-80.000. So please, we need your help, help us, and we can help everybody here. We love you and we want to help you continuously. Edhe kalofshi bukur sonden. Faleminderit.